Përshëndetje të ndëruar shikues, se nisim këtë edicion informativ me lajmin e para pak minutave. Qeveria e Kosovës do të mblidhe të hënën dhe do të procedojë në kuvend marrëveshjen për ratifikimin e kufirit me Malin e Zi. Kështu ka bërë të ditur zyra e kryeministrit Kosovës Isa Mustafa pas bisedës telefonike që ai ka zhvilluar me zëvendës ndim sekretarin amerikan të shtetit Hoyt Yee. Në kumtes thuhet se zëvendës ndim sekretari amerikan i shtetit Hoyt Yee e konsideroi vendimin të duhur adresimin e kësaj çështje të rëndësishme për Kosovën dhe qytetarët e saj duke shprehur bindjen se kjo marrëveshje do të votohet nga të gjithë deputetet e kuvendit të Kosovës. Ndërka që të mërkurën në kuvend, shkon mocioni mosbesimit ndaj qeveris, i iniciuar nga Nisma për Kosovën dhe imbështetur nga dy partit e tjera opozitare, Levizia Vetëvendosje dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Kryetari i kuvendit, Kadri Veseli, ka theksuar se opozita nuk mund të jap fund koalicionit, edhe pse ka shprehur pak narsi me qeverisjen aktuale. Disa javeve në kërkim të votave të deputetve për mocionin e mosbesimit ndaj qeveris, Nisma për Kosovën e përkrahur edhe nga dy parti tjera opozitare, Vetëvendosje dhe AK, kanë arritur të imbledhin 42 nënshkrime të nevojshme për të thirrur seancë të jashtëzakonshme. Radio Televizioni 21 ka siguruar nënshkrimet e mocionit dhe në mesin e nënshkruesve janë edhe 4 deputet të PDK-s që po kërkojnë shkarkimin e qeveris, Shukri Buja, Najt Hasani, Rafet Rama dhe Raif Qela. Pas dorëzimit e mocionit në administratën e kuvendit, tre përfaqësuesit e opozitës mbajtën konferencë të përbashkët për media. Opozita është bindur se qeverisja aktuale po i numron ditët e fundit në pushtet. Unë shfrytëzoj rastin t'i falenderoj gjithë dhe të kërkoj edhe nga të tjerët, të cilët nuk janë nënshkrues, në momentin që thirret seanca të jenë prezant në seancë dhe ta votojnë këtë kërkesë tonë për rrëzimin e qeverisë. Ju keni pa që kohët fundit janë rritur zërat kritik nga ana deputetëve të shumicës parlamentare karshi qeverisë. Dhe me që jemi në një situatë të tillë, kur kritika është e madhe, ne si opozit kemi ndërmarë hapin e parë pra procedimin e mocionit dhe hapi dy që është e rëndësishëm është ai i votimit në momentin kur të caktohet seanca. Kaluan pothuajse 3 vite të vështira për qytetarët të Kosovës, kaluan 3 vite të vështira për opozitën, sepse jemi ballafaquar me gjithë ato proceset që qytetarët tani janë ndjeni dhe ju të nderuar gazetar. Mirë po, ky hap i sotëm është një hap demokratik që i shërben vendit. Për të mirë. Më njëherë pas kërkesës e opozitës, kryetari kuvendit Kadri Veseli thiri mbledhjen e kryesis në të cilin u vendos që seance jashtëzakonshme me të vetmen pikë të rendit të ditës, mocionin e mosbesimit ndaj qeveris të mbahet javën e ardhshme në ditën e mërkurë duke filluar nga ora 10. Por, kryetari kuvendit njëherë është kryetari PDK-s Kadri Veseli tha se opozita nuk mund të shkarkoj qeverin. Koalicionit nuk mund të jep ulën për fundimtare opozita. Partnerët e koalicionit duhet marrin vendimin i cili janë në interesa qytetarëve. Krejta e çfarë mund të them, ne do të vazhdojmë komunikimet prapë. Veseli nuk e mohoi e as nuk e pohoi nëse shumë shpejt do të aprish koalicionin me LDK-n, por e pranoi se nuk është i kënaqur me këtë qeverisje. Ajo çfarë mund të them, zbashku edhe me ju. Gjendja në Kosovë nuk është ajo e cila duhet jetë. Nuk është gjendja e kënaqshme. As unë nuk jam i kënaqur, as qytetarët e Kosovës nuk janë të kënaqur. Ajo çfarë i duhet këtij vendi është që të shihet progres më i madh. Nuk është politikë qëndrosh, nuk është kjo jeta ime politikë, qëndroj për hir të koltukut, as për hir vetëm të posteve. Ndërkaq përfaqësuesi i LDK-s Ismet Beqiri tha se një parti serioze, siç është LDK-ja, nuk i friksohet zgjedhjeve të parakoshme. Fundi fundit një parti serioze gjithmonë duhet të jetë e gatshme për zgjedhje pa ajo që është e rëndësishme për qytetarët tonë, dhe duhet me e pa çka ju ofrojnë. Çka ofrojnë zgjedhjet e reja, çka do të ketë zgjidhjen nga këto zgjedhje të reja. Për votimin e mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë nga 4 deputetët e PDK-s, Beqiri tha se është normale të ketë pakënaqësi tek individet, por ja kujtoi PDK-s se nuk po i përmbahet marrëveshjes së koalicionit. Në kontratën ose në marrëveshjen që ne kemi figuron shumë qartë një pikë që ju e dini, në mes tjerash, që nuk duhet ose s'do t'i përkrahë asnjë mocion
të opozites apo të tjerëve, kur ka të bëj me qeverin, këtë rast me dy partnerët dhe të tjerët që janë partneritet me ne. Derisa partneret e koalicionit PDK-LDK nuk po gjejnë gjuhë të përbashkët, opozita beson se deri të mërkurën do të i siguroj 61 vota për shkarkimin e qeverisë. Më njëherë pas dorëzimit të mocionit në kuvend, umblodhe dhe kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës, nën kryetari kësaj partie Hajreddin Kuqi, tha se ky subjekt në ditët në vazhdim do të marrë vendimin lidhur me mocionin për e opozitës për rrëzimin e qeverisë. Kuqi nuk e përjashtoi mundësinë që Veseli të jetë kandidat për kryeministër. Pas dorëzimit të mocionit të opozitës për shkarkim të qeverisë, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, thirri mbledhje urgjente të kryesisë së këtij subjekti politik. Pas mbledhjes, nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hajreddin Kuqi, tha se PDK-ja të gjitha vendimet do t'i merë në diskutim me partnerin qeverisës. Ja, PDK-ja nuk i ka vendimet autoritative, në këtë drejtim deputete kanë drejtën e vetë demokratike, qendrimi politik i PDK-s për rastin e mocionit do të vijë me kohë, por fillimisht do të kemi diskutim me partnerët e koalicionit. Nën kryetari i PDK-s Kuqi u pyet edhe për mundësinë e zgjedhjeve, tha se PDK-ja është e gatshme për një gjë të tillë. Çdo gjë që bie mirë vendit, interesave të qytetarëve mund të jetë opsion. Po mendon edhe parti tjera, po vetëm zoti Veselit, bëjmë shaka. Çdo kush që kryetar partie në këtë vend përgatitet me bëu kryeministër. Pas mbledhjes së kryesisë së PDK-s, nisi edhe mbledhja e kryesisë së Kuvendit të Kosovës, e cila caktoi për të mërkurën seancën me të vetmen pikë të rendit të ditës, mocionin e mosbesimit të qeverisë. Për të biseduar më ollësisht rreth mocionit e mosbesimit ndaj qeverisë, do të lidhemi me kolegun Burim Zariqi, i cili është para Kuvendit të Kosovës me të ftuarin e tij Artan Murati nga KDI-ja. Përshëndetje Burim. Po, mi mbrëma, Antigona. E thate dhe jo që gjendemi drejt për drejt para Kuvendit të Kosovës, ku në këtë institucion sot ka pasur zhvillime, pra si që ndoqem edhe nga raporti për mbledhjen e ditore, sa i përket mocionit të mosbesimit të dërzuar nga opozita. Për të diskutuar për këtë mocion, për zgjedhjet e parakoshme, por edhe për demarkacionin, në këtë lidhje të drejt për drejt kemi Artan Muratin, analist politik. Artan, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Atëherë, sigurisht edhe keni parë edhe ju që opozita dorëzoi mocionin në kuvend dhe kryesia vendosi për të mërkurën në ora 10 të mbahet seanca jashtëzakonshme me të vetmen pikë të rendit të ditës ku kërkohet shkarkimi i qeverisë. Deri më tash opozita ka 42 nënshkrime. Sa nevojitet për tutje të procedohet kjo marrëveshje? Po fillimisht opozitës ose iniciuese të mocionit janë dashur minimum 40 nënshkrime për të iniciuar këtë mocion, ndërsa për të rezultuar i suksesshëm ose për të kaluar në kuvend, mocionit i duhen 61 vota të deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Që quhet sipas rregullores si shumicë thjesht parlamentare? Shumicë e thjesht, domethënë me 50+1%, edhe nëse arrihet që të votohet me 61 vota ose më tepër, atëherë mocioni është i suksesshëm dhe rrjedh me qeveria bie. Opozita në fakt ka kohë deri te mërkurën që të siguroj votat e tjera për të arritur këtë numër të votave, siç e thatë edhe jo 61 deputet. A mund të siguroj si mendoni ju? Po, unë mendoj që kjo mocion është iniciuar në koordinim me përveç me partitë opozitare të tjera, jo vetëm iniciuesi sa Nisma për Kosovën, po edhe me deputet të subjekteve tjera politike që jo domosdoshmërisht i përkasin partive opozitare. Pasi që si e vetme opozita nuk do të kishte as ato 40 nënshkrime për ta iniciuar mocionin. Unë sot e pash edhe listën se kush e ka nënshkruar këtë mocion, kemi pa që ka përveç deputetëve të pavarur ose të grupeve nga komunitetet jo shumic, ka edhe deputet të partisë më të madhe të PDK-s që kanë nënshkruar këtë mocion. Dhe rrjedhimisht, nëse ekziston një klimë e tillë, atëherë deri të mërkurën opozita mundet shumë lehtë edhe të siguroj edhe disa nënshkrime të tjera, sidomos nëse kjo është duke u diskutuar nëpër instanca partijake. Po, në fakt kemi 4 deputet të PDK-s, siç kemi raportuar në Isti Televizion, që kemi siguruar këtë mocion, këto nënshkrime. Por themi se janë shtuar zërat brenda deputetëve të koalicionit që të votojnë për shkarkimin e kësaj qeverie, si mendoni ju? Po në pikë së pari sot
paktën në rrjetet sociale pash një mobilizim të personave cilët i takojnë Partisë Demokratike të Kosovës, ku veç kishin themeluar një hashtag me Kadri Veseli kryeministër, po ashtu PDK mbajti edhe një mbledhje të kryesisë partisë, po dhe degët e PDK-s në komunat tjera të Kosovës kanë mbajtur takimet e tyre, po shohim një mobilizim të kësaj partie edhe njëkohësisht duke pas parasysh edhe deklarimet e mëhershme të kryetarit të partisë kryekuvendarit zoti Kadri Veseli. Mund të konstatojmë që PDK-ja në një farë mënyrë veç po bëhet gati për zgjedhjet të parakoshme. Po dhe sot në fakt kryetari Veseli tha që është i pakënaqur me punën e qeverisë, por ai nuk e mohoi as pohoi që në ditët e ardhshme të aprish koalicionin me LDK-n. Ndërsa në anën tjetër kemi qendrimin e përfaqësuesve të LDK-s, të cilët nuk po dëshirojnë zgjedhjet e parakoshme pasi po e quajnë këtë qeverisje të suksesshme të kryesuar nga kryeministri Isa Mustafa. Në fakt ju si mendoni, duhet të shkojë vendin e zgjedhje apo si është si e vlerësoni këtë situatë politike? Po për të dhënë përgjigje kësaj pyetje fillimisht duhet të shohim se si kanë funksionuar institucionet e Republikës Kosovës me qeverinë aktuale. Ndonëse në letër ose formalisht kanë qenë duke funksionuar, në praktik qoftë kuvendit, qoftë ekzekutivi kanë qenë jo efikase në përfundimin e detyrave tyre të cilat i kanë marrë. Kemi një klim për zgjedhje të reja ose zgjedhje të parakoshme ka filluar tash e sa muaj, ku kemi pa një mobilizim të madh të gjitha partive politike duke konsoliduar radhët e tyre. Ajo çka duhet ndodhë tani është të jepet një epilog edhe kësaj fushate para ose para fushate elektorale të quaj. Edhe qytetarët, po edhe ne gjithë që punojmë edhe me kuvendin e Kosovës dhe në baza ditore, ta kemi një përgjigje se çka do të ndodhë, pasi që jemi të pa që nuk ka rjedh të mirë fill të punës, dhe ndoshta epilogu më real edhe më i logjikshëm në këtë rrethon politike do të ishin pikërisht zgjedhjet e parakoshme. Po, kemi një situatë tashmë, një zhvillim të ri, sot kryeministri Mustafa ka thënë se të hënën do të procedohet në kuvend, marrëveshja është shumë pritur nga opozita dhe nga shumë qytetarë, sigurisht ajo për demarkacionin me Malin e Zi. Besoni që të hënën sapo të procedohet kjo marrëveshje do të ndrojë gjithë situata dhe nuk do të jetë rendi për të mbajtur këtë situatë të seancës të jashtëzakonshme në fakt, pasi opozita ka paralajmëruar destabilizim të situatës, sidomos brenda në kuvend. Po kjo pa dyshim që paraqet një rrethon tre të zhvillimeve politike që i po i hasim këto ditë e fundit. Kë veprim i qeverisë mund të jetë një nga tentativat e fundit, ndoshta edhe për të ruajtur edhe koalicionin mes dy partive të mëdha. Sot edhe shefi i grupit parlamentar të LDK zoti Ismet Beqiri, po edhe kryetari i PDK zoti Kadri Veseli deklaruan që partnerët e koalicionit janë duke pasur takime mes tyre, duke diskutuar çështje politike. Kjo mund të jetë ndoshta një nga pikat të cilat ata e kanë diskutuar në këto takime, por njëkohësisht ndoshta mund të jetë edhe tentativa e fundit për të pasur se a do të mund të bashkëqeverisin deri në fund mandatit tyre kushtetues apo jo. Në anën tjetër është e vërtetë që opozita ka paralajmëruar edhe masa të çfarë do llojshme për ta stopuar ratifikimin e demarkacionit. Normalisht në momentin kur flitet për demarkacionin mund ta presim ndoshta edhe gazën Locellës ose edhe veprime të tjera të njohura tani më të opozitës. Apo ndoshta mund të jetë edhe këta një levizje taktike ndoshta edhe partive opozitare, nëse e dinë që të mërkurën veç do të bije qeveria, me siguri mund ta imagjinojnë që ndoshta nuk kalon as demarkacioni dhe mund të mos ndërmarrin ndonjë veprim të tillë. Mbetet shifet hënë. Ardan, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë për jush. Antigona, ishte kjo lidhja drejt për drejt para kuvendit të Kosovës, ku biseduam me Artan Muratin, analist politik. Lidhjen e kaloj për një në studio. Faleminderit Burim për gjitha informacionet. Ne të ndëruar shikues vazhdojmë me temat e tjera. Presidenti Hashim Thaçi ka mbajtur takimin e radhës konsultativ për themelimin e komisionit për të vërtetën dhe pajtimin. Para shoqërisë civile, presidenti Thaçi ka prezantuar projekt rregulloren me të cilën do të dekretohet themelimi i këtij komisioni. Ndërkohë, ka theksuar se është i sigurt që pajtimi ndëretnik në Kosovë do të ndodhë. Gjatë takimit konsultativ të radhës për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se dekreti me të cilin do të themelohet ky komision duhet të garantoj pavarësi, panshmëri në politikë dhe gjithë përfshirje. Unë duhet besoj dhe përshpesoj se do të punojmë të gjithë së bashku në një komision të panshëm, jashtë politikës, i mbështetur fuqishëm nga institucionet e Republikës së Kosovës, komisioni ky që do të sjellë tek e vërteta, tek normaliteti,
pajtimi dhe drejtësia. Jemi sigur se pajtimin drejtësik në Kosovë do të ndohë. Por lidhur me këtë projekt rregullore të Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, politologu Ramush Tahiri propozoi që emërtimi të jetë Komisioni për të vërtetën në Kosovë. Mendoj se emërtimi nuk është adekvat nëse duhet për të vërtetën dhe pajtimin, sepse në rrethonat e krijuara dhe në atë që kemi kaluar, nuk pak a shumë për keq kuptohet që është e pajtimi dhe po konsiderohet si një këshill pajtimi, edhe qëllimi nuk është zbardhja e vërtetës edhe gjetja e dhënave, por po del që qëllimi është pajtimi dhe që do të bëjmë kompromis në të dhënat për hir të pajtimi. Shumë shtete kanë komision për të vërtetën, dhe me thëmë propozoj që emërtimi tjetë komisioni për të vërtetën në Kosovë. Më kritik për këtë projekt rregullore ishte kryetari i Këshillit për të Drejtat dhe Lirinë e Njeriut Bexhet Shala. Sipas tij, kjo projekt rregullore është jo serioze. Po si ka thonë, nuk ka asnjë logjikë të komisionit për të vërtetë dhe pajtim, e cila mund të ketë një implikime edhe dokumentare, dhe ka faktor dokumentar që ti të zi këtu, ma dhe e cilët nga tronë, atëherë me përmumë me rëgohë kjo kësishtë të serioze. Komisioni për të vërtetën dhe pajtimin ka përgjegjësi të merret dhe trajtoj shkeljet e rënda të të drejtave të njeriut dhe shkeljeve serioze të së drejtës humanitare ndërkombëtare në të kaluarën në Kosovë, duke përfshirë edhe luftën e fundit dhe periudhën e tranzicionit. Komisioni do të veprojë 48 muaj dhe puna e tij mund të zgjatë deri në 6 muaj nëse presidenti e vlerëson si të nevojshme. Përfaqësuesi i Fondit Monetar Ndërkombëtar në Kosovë, Rud Vermulen, tha se qeveria e Kosovës nuk është konsultuar me Fondin Monetar Ndërkombëtar për një rritje të mundshme të pagave në sektorin publik. Sipas përfaqësuesit të FMN-s, në buxhetin e miratuar për vitin 2017 dhe në objektivat fiskale si pjesë e programit të mbështetur nga FMN-ja, nuk ka vend për rritjen e pagave. Kjo deklaratë e përfaqësuesit të Fondit Monetar Ndërkombëtar në Kosovë, Vermulen, vjen një ditë pas mbledhjes së qeverisë së Kosovës, në cilën kryeministri Mustafa kërkoi të përgatitet rritja e pagave për shërbyesit civil në sektorin arsimit dhe atë të shëndetësisë. Gjykata Supreme ktheu në rigjykim rastin e të dënuarve për vepra që lidhen me terrorizëm në rastin Badovci, duke ndërka që lanë në fuqi ato që kanë të bëjnë me armë mbajtje pa leje. Në këtë rast të akuzuar ishin Besnik Latifi, Gazment Haliti, Milazim Haxhiaj, Fehmi Musa dhe Enis Latifi. Sipas akt akuzës, të pesë të akuzuarit në korrik të vitit të kaluar kishin shkuar tek liçeni i Badovcit afër Prishtinës me qëllim që të incizojnë një video propaganduese në cilën planifikonin të lexonin betimin ndaj udhëheqësit të organizatës terroriste Shteti Islamik. Grupi, sipas prokurorisë, ka pasur qëllim që këtë video ta publikojë në internet me qëllim që të dëshmojë para botës shtrirjen e të ashtu quajturit Shteti Islamik edhe në Republikën e Kosovës. Aktivisti i vendosjes Trim Gashi, i cili ishte akuzuar për sulm ndaj kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa, u lirua nga akuza për veprat penale, dhunë ndaj përfaqësuesve të lartë të Republikës në bashkëkryerje dhe në tentativë dhe pengim i personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare. Gjykata e Apelit e Kosovës gjeti se ky aktgjykim i gjykatës themelore në Prishtinë të 6 prillit vitit të kaluar nuk përmban shkelje esenciale të dispozitave të procedurës penale, si dhe konstatoi se kjo gjykatë vërtetoi drejt gjendjen faktike. Kësaj gjykata e Apelit e Kosovës e hodhi poshtë ankesën e prokurorisë kundrejt aktgjykimit të shkallës së parë. Aktivistët e vetëvendosjes shënuan grafite në pothuajse të gjitha veturat zyrtare në oborrin e objektit të ri të qeverisë. As ky aksion që u zhvillua në 6 mujorin e vdekjes së Astrid Daharit nuk kaloi pa përleshje ndërmjet tyre dhe policisë. Drejtësi për Astritin ishte mbishkrimi që u vendos në pothuajse të gjitha veturat zyrtare pranë objektit të qeverisë së Kosovës. Mbishkrimet të ngjashme u vendosën edhe në murin e qeverisë. Aktivistët e televizjes vetëvendosje u përleshën edhe me policinë.
Situata u tensionua më shumë kur aktivistët e vetëvendosjes nisën të hidhnin mjete të forta në drejtim të policisë. Policia ndërkaq ndërhynte me sprej. Ky aksion i lëvizjes vetëvendosje u zhvillua në 6 mujorin e vdekjes së veprimtarit të këtij subjekti, Astrit Deharit. Shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glauko Njufca tha se jemi mbledhur këtu për t'i treguar përgjegjësit e vërtet për vdekjen e Astrit Deharit. Për gjyqësia që e ka gjyqtar Kashtanjevën dhe Abdurahim Islamin, është policia e cila nkryje me Shpend Maxhunin dhe Loan Kokën e bashkë me Fatos Makullin e kanë konstruktuar rastin për të akuzuar vetëvendosjen për terrorizëm. Konjufsa tha se me veprimet e tilla do të vazhdojnë derisa drejtësia për Astrit Deharin të qohet në vend. Me rastin e ditës ndërkombëtare të mamive, Shoqata e Mamive të Kosovës mbajti një simpozium ku u fol për rëndësinë dhe punën të cilën e kryejnë mamit dhe infermierët në Kosovë. Roli i mamisë së Kosovës është model për arsimimin e vajzave të reja, kështu tha kryetarja e Shoqatës së Mamive të Kosovës, Makbule Elezi, në këtë aktivitet në ditën ndërkombëtare të mamive. Shumë nëna, falë punës së mamive, shkolluan vajzat e tyre në Kosovë dhe Kosova u pasurua me shumë kuadro, besa edhe gratë në vendimarje. Duke e vlerësuar rolin e mamive dhe të infirmierëve si të rëndësishëm, zëvendës ministri i Shëndetësisë Kadir Hyseni tha se kjo ministri do të ndihmojë edhe më shumë ecjen përpara në këtë profesion. Duke njohur rëndësinë vitale që ka për sistemin shëndetësor infirmieria, Ministria e Shëndetësisë është e përkushtuar që ta forcojë dhe më tej rolin e tyre. Si pas Hysenit, reforma drejt dijes dhe përvojes është e vetmja alternativ për zhvillimin e profesionit të mamis dhe të infermjeris. Simpoziumi i mbajtur nga Shoqata e Mamive të Kosovës u vlerësua si mundësi e mirë për të shpërndar përvojat mjekësore. Vazhdojmë me informacionet e tjera, u nda nga jeta Remzi Perani, veprimtari çështjes kombëtare. Jetoi në Mërgim pikrisht në Suedi mbi gjysmë shekulli. Ishte i përndjekur nga regjimi serb, u detyrua që të largohej nga Kosova pas daljes nga burgu. Ishte arrestuar në vitin 1959, kur ai me disa bashkëveprimtar kishin biseduar për ngritjen e flamurit kombëtar në Prishtinë. Punoi në Radio Suedi deri në vitin 1990, kur doli në pension. Remzi Perani, edhe para largimit nga Kosova, ka punuar si teknik zëri në Radio Prishtinë. Ai ka qenë antar i kryesisë së Shoqatës Suedeze Shqiptare. Në vitet e 90-ta, Perani ka kontribuar për pasurimin e fondit librar të bibliotekës së kësaj shoqate si dhe të bibliotekës në qytetin e Stockholmit. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani, në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ka thirrur anëtarët e Kolegjit Zgjedhor që do të ushtrojnë funksionet gjatë procesit zgjedhor në vend. Në këtë takim, presidenti ka theksuar rëndësinë që ka çdo proces zgjedhor, ka vlerësuar se sa e nevojshme dhe domosdoshme është ushtrimi i veprimtarisë së Kolegjit Zgjedhor për të trajtuar me korrektësi të gjitha konfliktet që do të paraqiten para tij nga subjekte të ndryshme deri në përfundim të gjykimit të gjitha ankimimeve lidhur me procesin zgjedhor. Presidenti ka kërkuar nga Kolegjit Zgjedhor që të veprojë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Shqipërisë duke respektuar të drejtat dhe liritë e njerëzit, çka do të sjellë drejtësi dhe pansi në kryerjen e detyrës së tyre. Avokatet mbrojtjes në rastin lagje e trimave gjatë seancës së sotme kanë propozuar dëshmitarët para trupit gjykues, në mesin e cilve janë politikan, funksionar dhe ish funksionar të shtetit. Sipas palës mbrojtse, këta persona kanë informacione të mjaftueshme të cilat do t'i shërbenin gjykatës për zbardhjen e këtij rasti i cili po zgjat tash 2 vjet. Zoran Zaev, Ali Ahmeti, Musa Gjaferi, Artan Grubi, Ejup Alimi, Sadullah Duraku, Sasho Mjailkov, Gordana Jankulovska dhe Mitko Qafkov janë emrët e disa politikanëve dhe funksionarëve që u propozuan nga pala mbrojtse që të dëshmojnë në gjukat për rastin e Kumanovës.
Gjithashtu mbrojtja kërkojnë nga trupi gjykues që të ftojë si dëshmitarish deputetin Isni Shaqiri, Shenasi Mehmetin të punësuarin në Drejtorinë për Siguri dhe Kundërzbulim, Stojan Çuangelov të Partisë Dinjiteti, bashkë me politikan, mbrojtja kërkon si dëshmitar dhe përkthyesin e OSB-s Behar Grashdanit. Avokatët presin që gjykata t'i pranojë të gjitha emrat e lartë përmendur, pasi sipasaj të gjithë kanë njohuri lidhur me rastin e Kumanovës. Nga ana tjetër, prokuroria publike sot në një CD në formë dëshmie ku shihet aksioni policor nga fillimi deri në fund i ka propozuar trupi gjykues. Për më këtë nuk pajtohet pala mbrojtëse, avokati Lupço Veselinovski sqaron se bëhet fjalë për një dokument me shkrim që ka të bëjë me lëndimet e dëshmitarëve të koduar. Javno të vinitas të usë organizirën kriminal podnese... Prokuroria publike për krim të organizuar dorëzoi deri te gjykata dy dëshmi të reja. Njëra është dëshmi me shkrim që ka të bëjë me lëndimet e dëshmitarëve të mbrojtur, që është natyrës teknike, domethënë llojet e lëndimeve ishin të shkruara latinisht, janë përkthyer në maqedonisht. Dhe kemi dëshmi të dytë të propozuar nga prokuroria, si di që sipas prokurorit publik pasqyron të rastin si ka hyrë policia në lagjen e trimave, si është zhvilluar aksioni i policisë dhe si janë dorëzuar. Ne do të propozojmë që kjo si di të na dorëzohet edhe ne si palë mbrojtëse dhe pas shqyrtimit do të sillim vendim a do të pranojmë apo refuzojmë si dëshmi në procedurë edhe pse fjallën e fundit do të ketë gjykata. Dëshmin për lagjën e trimave edhe para trupit gjykuesi si akuzuar e Alam Arifi. A i këmgullës është i pafajshëm dhe akt akuzën e quan të bërë për qëllime politike. Sot është zhvilluar takimi i parë i xhirës së 29 të Superligës së Kosovës në futboll. Lideri aktual i tabelës Trepça 89 ka bërë edhe një hap drejt titullit kampion, duke mundur Gjilanin 5-2. Dy takimet e kësaj xhiroje zhvillohen të shtunën përballë Drenica Hajvalia dhe Feronike Libesa. Tri takimet e tjera të xhiros zhvillohen të dielën dhe çiftet janë këto: Liria Drita, Perizaj Trepça dhe Prishtina Lapi. Të gjitha takimet nisin në orën 16. Tani ndjekim kronikën nga takimi sotëm ndërmjet Trepçës 89 e Gjilanit. Trepça 89 është afruar në maksimum titullit e kampionit e Kosovës në futbol pasi në kuadrët e Gjiros e 29 e mposhti në mënyrë bindëse Gjilanin 5-2. Skuadra Mitrovicase e tregoj qasin e saj shumë serioze në këtë takim që në minutën e parë, kur Florent Hasani arritit të realizoj për 1-0. I njëjti futbolist brenda 10 minutash e arriti edhe golin e dytë dhe në këtë mënyrë e dyfishoi përsinë skuadrës vendase, duke e bërë të qartë qëllimin e 89-shit përfitore. Në minutën e 20 vendasit edhe njëherë afër shënimit, mirë po kësaj radhe gjuajtja e fiton Hajdarit u ndal nga shtylla. Sidoqoftë të jetë, mysafirët arritën që në minutën e 36 ta ngushtojnë paksa e përsinë me shënimin e Isajmi Nazirit nga penaltia për rezultatin 2-1. Me gjithatë, 89-shi reagoi para përfundimit të pjesës së parë dhe Lapidar Ladrovci me kot gol me kok e ngriti në 3-1 e përsin e Mitrovicasve. Pjesa e parë u mbyll me kët rezultat, ndërkas në minutën e 50 e përsia 89-shit u ngrit në 4-1. Leotrim Bekteshi shënoi gabimisht në portën e tij pas goditjes së Oto Gjon dhe në këtë mënyrë Gjilani pranoi golin e katërt. Në minutën e 60 vendasit mbeten me një futbollist më pak pasi Ilir Izmaku u përjashtua nga loja pas ndëshkimit me kartonin e dytë të verdh. Minuta e 72 solli edhe golin e 5 për 89-shin, të cilin e realizoi përpanim Islami duke e bërë kështu bindës avantazhin e skuadrës vendase. 3 minuta më vonë Isajmi Naziri i Gjilanit u ndëshkua me karton të kuq dhe forcat në teren u paraspeshuan. Të dyja skuadrat mbeten me nga 10 futbollist. Në minutën e 77, Gjilani arriti të realizojë edhe golin e dytë në këtë takim, autorit e cilit ishte Egzon Shabani, dhe me shënimin e tij u vendos rezultati përfundimtar i ndeshjes: Trepça 89-5, Gjilani 2. Nga futbolli do të kalojmë në handball për të paralajmëruar takimet e xhiros së 28 të Superligës së meshkujve dhe të xhiros së 18 të Superligës së femrave. Në elitën e handballit ton të meshkujt në xhiron 28 do të përballen Vllaznimi Kastrioti, Trepça Drita dhe Besa Familia Prishtina. Ndërkaq tek femrat në kuadër të xhiros së 18 do të zhvillohen këto takime: Prishtina Vllaznimi, Drita Samadrexha, Keku Vushtria, Deçani Stogu dhe Kastrioti Shqiponia.
Një javë para gjysmë maratonës e 17 ndërkombëtare, Federata Atletike së Kosovës mbajti konferencë për media, me këtë rast u tha se këtë vit në kuadër të kësaj gare zhvillohet edhe kampionati ballkanik. Halil Sulejmani, kryetari i Federatës Atletike së Kosovës, bashkë me përfaqësues të tjerë organizativ, ka potencuar se për gjysmë maratonën e 14 majit janë bërë të gjitha parapërgatitjet. Ne do të bëjmë shmos që kjo gare të jetë një herë mirënjohje e të gjithë organizatorëve, por edhe vlerë e cila do të shifet nga e tërë potenciali botëror, do thotë ku kanë marrë pjesë edhe vihitet të tjera edhe këtë maraton dhe këtë kampionat në Ballkanik, që të tregojmë se në Kosovë ekziston një federatë e cila din dhe mundet bashkarisht të bëjë organizime me karakter ndërkombëtar. Afërdita Fazliu, zëvendës drejtoreshe e Departamentit të Sportit, dha një premtim për atletët. Ne si ministri, si Departamenti Sportit, jemi munduar që të jemi për krah Federatës Atletikës deri në kohën e pranimit dhe mendoj që mas pranimit i vetmi segment, i vetmi atë detyrë që duhet ta përmbushëm nëse mujmë në vitet në vazhdim, është që Federatës Atletikës t'i krijojmë kushte sa i përket pjesës e infrastrukturës, e në këtë rast që gjithë maratonën e Prishtinës ta shëndrojmë në maraton. Për bashkëpunim më të mirë ndërmjet institucioneve për organizimin e kësaj ngjarje, foli edhe Besart Llahinja, drejtor për sport në komunën e Prishtinës. Fal bashkëpunimit të komunës dhe institucioneve tjera për kohëse, konkretisht Ministrisë dhe Federatës Atletikës, na bën derë dhe vendos Prishtinën në qendrën e aktiviteteve jo vetëm garuese dhe festive. Njëherë është u tha se regjistrimi për të gjithë ata që janë të interesuar për të marrë pjesë në garë fillon nga dita e nesërme dhe përfundon me datën 13 të këtij muaji. Në ditën e dëshmorëve të kombit shqiptar dhe në shënimin e 19 vjetorit të rënjes së heroit kombëtar Ilir Konushevci dhe Hazir Malës, u shfaq premiera e dokumentarit Buka e UÇK-s. Në dokumentar u prezantua kontributi i grupit të logjistikës Mërgimi. Në një dokumentar prej rreth 65 minutash është përmbledhur një pjesë e historisë lavdishme të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, historia e grupit të logjistikës Mërgimi, i cili udhëhiqej nga heroi i kombit Ilir Konushevci. Municionet, veshit, teknika e ndërlidhjes e tjerë, pra baza e madhe ushtarake e logjistike kësaj ushtrie prej mira vetësh, nuk e pati të lehtë rrugën për të depërtuar në Kosovën e fushtuar. Në 19 vjetorin e rënjës së heronjëve të kombit Ilir Konushevci Mërgimi dhe Hazir Mala, regjisori Virgjil Kule ka përjetësuar historinë e këtij grupi përmes filmit dokumentar të titulluar Buka e UÇK-s. Ish antarët e këtij grupi thanë se rëndësia e këtij dokumentari historik është e shumëfishtë. Po e bëjmë një dokumentar ta dëshmojmë kush ishte Ilir Konushevci, ta dëshmojmë kush ishte grupi, ta dëshmojmë çfarë sinqeriteti kishte grupi ynë dhe çfarë punë bëri. Pjesën më të madhe të personazheve të këtij dokumentari unë i kam njohur personalisht shumë kohë para se të fillonte lufta në Kosovë si bashkëveprimtar. Ish komandanti i zonës operative të Dugagjinit, Ramush Haradinaj, i cili është edhe pjesë e dokumentarit, vlerësoi iniciativën për realizimin e tij. Burimin e ka nga vetë ata që e bartë në bishu për këtë proces, po ashtu jo me njësh Virgjilit, Virgjilit falemderit që ke marrë për Shqipër, që ta sjellësh me, jo në vlerën që i takon, se fështirë është me sjellë atë që ka ndodhur në ditën e sotme. Regjisori i këtij filmi dokumentar, Virgjil Kule, tha se frymëzim për këtë kanë qenë rrëfimet e antarëve të grupit Mërgimi. Unë ridimensionova në mendjen time të gjithë idet që kisha për nga larg për luftën e UÇK-s. Me këtë rast, vllai i heroit të kombit Ilir Konushevci Mërgimi, Arton Konushevci, tha se institucionet e Kosovës nuk kanë bërë asgjë në zbardhjen e rastit të vllait të tij. Ne si familje vazhdojmë të fajsojmë direkt
institucionet e Kosovës se s'kan bërë asgjë deri tash për këtë rast. Dhe mendojmë që nuk mund të ketë rahati as për ne dhe as për ata, derisa nuk zbardhet rasti i virit. Në filmin dokumentar Buka e UÇK-s u dëshmua rruga e vështirë dhe rrezikshme e grupit të mërgimi dhe kontributi i tyre për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Pesha e përgjithshme e armatimit të bartur në Kosovë nga grupi mërgimi është 195 ton. Nga ta janë pajisur rreth 10.000 ushtar dhe këta njerëz kanë përshkuar së bashku rreth 220.000 km rrugë. Lëvdishëm të UÇK-s i shkrevën në folin kundër armikut. Kori grave në Zhmije Pagarusha kremtoi një vjetorin e themelimit me koncertin i cili u shtëmbajtur mbrëm në sheshen 21 në prag të ditëlindjes e Bilbilit të Kosovës në Zhmije Pagarushës performuan këngëtar të njohur të muzikës e lehtë Shqipe. Edhe pse ka vetëm një vit që kur është themeluar ky kor, kanë arritur që të realizojnë 17 koncerte. Në shënim të një vjetorit të themelimit të korit të grave në Xhmije e Pagarusha në sheshe 21 në Prishtinë u mbajt një mbrëmje muzikore me artistë shumë dhe performanca të ndryshme. Hapjen e mbrëmjes, e cila u mbajt edhe përndër të ditëlindjes së 84 të në Xhmije e Pagarushës, e bëri me kesha e saj këngëtarja Shpresa Gashi. Edhe pse i kishin paralajmëruar prezencën e saj në këtë koncert, Bilbili këngës shqipe në Xhmije e Pagarusha për shkaqe shëndetësore nuk mundi të marrë pjesë. Edhe pse mungesa e saj është e pazëvendësueshme, hitin e saj Baresha e sollën një format ndryshe dy artistë të rinj. Drejtoresha dhe njëherë dirigjentja e korit Nazlije Beadini Sadiku tha se janë të kënaqur me suksesin që kanë arritur brenda aktiviteti. Ne kemi fillu në vitin 2016, në majin e vitin 2016, ku me dëvërtet kemi ecë me hapa shumë të mirë, as vetë ndoshtë asë e kishim mendu, kemi pas deri më tani 17 performanca të karakterive të ndryshme, kështu që kjo ishte edhe dëshira jonë që ta festojmë këtë vit për shkak të sukseseve që kemi pas deri më tani. Suksesi që kanë arritur gjatë vitit të parë të ekzistencës ka bërë që antarët e këtij kori të punojnë më fort në promovimin e këngës së bukur shqipe. Jemi nderuar që kanë na ka dhuru këtë emrin korit në Xhmije Pagarusha, për neve është diçka shumë krenare, se dihet kush shkon në Xhmije Pagarusha, inshallah, edhe na shkojmë në hapat e saj. Për mua shumë nderi, është nderi i madh që jam pjesë e këtij kori. Jam shumë e lumtur që kemi arrit që për një vit i bëjmë gjithë këta miq, gjithë këta shok, gjithë këto performanca. Sinqerisht, sigurisht që në 5 vjetorin do të jemi hala më të pasën. Këngëtarja Shpresa Gashi uron një jetë gjatë këtij korri, i cili sipas saj është duke bërë punë të mirë. Unë vërtet u kënaqa sonte e përgëzoj korin në Xhmije Pagarusha, derisa kanë zgjedhë një emër të madhë, unë shpresoj dhe uroj të jenë të rriten edhe ato të krijojnë një emër të madhë. E pranishme në këtë mbrëmje muzikore ishte edhe këngëtarja Mirvete Bajrami, e cila tha se performanca e korit, që mban emrin në Xhmije Pagarushës, i mungojnë skenës shqiptare. Edhe ato këngë që ka herë si kem dëgjuar, po ishë një kor shumë kompakt. I uroj, jo një vit, po të ketë edhe shumë vite, për mos me thënë edhe 100 vjetorin me festua të atë pashë. Për ndryshe, madhe në Xhmije Pagarusha me 7 maj 2017, feston ditëlindjen e saj të 84. Të ndërua shukues, të ishin gjitha informacionet që kemi përzgjedhur për këtë edicion. Unë ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshin.